Lillahi el-Fatiha për Adem Jasharin dhe familjen dhe krejt dëshmorët. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alejhim. Ghayril maghdubi alejhim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Vediamo nel capitale si trova qualcosa. Non ci sono. No, non c'è. Ah, non c'è bene. Ah, vieni anche te un giorno, non ti preoccupare. Kush ka penthouse nuk më rrije qështu. Marë pa, çka bon, a je mirë? Çka i ki punt? Çmimet u rrit edhe filxhanat u rritën. Na boft mirë. Jap restoran me qira 161 metra katror. Nuk o veç për restoran, bon klinik, bon analiza, bon çka doni, për gjithçka, edhe plus bahçen e ka për mas një 50 metra katror, për para e ka të rregullume, fantazini lokal, që sa komunikacion ka kjo, është dera e tretë e spitalit, thirrni me numrin e telefonit e keni aty, thirrni bisedojmë, shfrytëzoni rastin, hapni biznese. Çdo të mirë. Sa peshk i madh. Çdo të diele n'pazar të kerreve në Prishtinë. Çmimet lloj-lloj, numrin e telefonit e keni në ekran, thirrni. Kur jeni nervoz te shtëpia, shkoni me zon peshqin. 5 kg, ka 10 euro, 50 euro. Hop. Hop. Çdo të diele shtaga lloj-lloj me bateri, pa bateri. Me motor, pa motor. Krejt me vibracion. Shikojnë asë. Edhe mashtrusa, që shtë këgjën me? Që është mashtrusa? Mashtrusa. Ja, jenë kamer. Hajde. Keni kësi me vibracion janë këto për me të shplo. Somebody here. Somebody here. What do you want? I am looking here is writing that house for rent. Yes, keep knocking. The light is on. Really? Hey, where are you? Përshëndetje, Mirdita. Përshëndetje. E keni makinën për shitje, Po, apo? në shitje e kemi. E shet, e? Duket se me benzin, apo? Me benzin. Sa harxhon kjo? Kjo një lugë harxhon, një lugë benzin. Një lugë. Supës apo Supës, supës, apo çaj? supës. Ti që po pyet më duket që je nga Gjirokastra. I Gjakovës jam, po edhe në Gjirokastër janë njësoj, më duket se. E njëjta gjë është. Gjë e njëjta, veç duhet me pas kujdes aty, me bo me tra portofoli, duhet me shutu deri në Kukës. Jemi në Koprac apo? Ja, planifikojmë na, ju lutem mos. Planifikojmë na çdo cent që është se që A, B, C në Shqipëri. E, edhe që ka me kështu elektronike Po, me është me me touch, me diçka. me kështu. touch. Ah, bravo, bravo. Na duhet pra një shtëpi me qira në Prishtinë në Veternik. Numrin e telefonit e keni në komente. Çdo të mirë edhe faleminderit mysafirëve që na kanë ardhur me na vizitu nga Durrësi. ju zotri. Durrësi. Krejt nga Durrësi. Po. Veç kamermanin e kena nga Kavaja më duket se. Luan, Luan, që që se ti të si ron transit. Jo. Çka ashtu? A mo në TikTok që po fshim si shajë. Që këshyre mos po vjen ai kushte. Ah, 50. Ku ki pa 50 euro me 2 0? S'ka 50 euro me 2 0, fals janë. Ku. Vazhdo. Tret natës më naloj policia, tha, ku po shkon o zotni tret natës? Zotri polic, po shkojnë ligjërata. Po çfarë ligjërata e ora 3? Kruja jeme, kur t'ja nis ligjërata 3, sa s'nalet. A, kemi me dalë të më thënë, Për një mobil kush e gjun, e ka medalin. Ha, faleminderit, se mere, gjuje tash. Ajde çdo të mirë. Shiko çka kam pa tash. Ajde. Ja do të një. Femra është e vetmja mike që Zoti ja ka dhuruar burrit. Gruaja ma e mirë është gruaja e zgjuar dhe gruaja ma e mirë është gruaja që nuk man inati ndaj burrit të vet. Gjykoni burrat për veprat e tyre e jo për premtimet e tyre. Burrat janë krijuesit e gjërave të rëndësishme, kurse gratë janë për t'i sjellë në jetë ata. Femrat nuk thonë asnjëherë të dua, por kur të pyesin a më do, dije se ke zënë vend në zemrën e tyre. Gruaja më e lumtur është ajo që pas martese e bën bashkëshortin e saj burrin më të mirë në botë. Gratë nuk kanë bërë shpikje të rëndësishme, por kanë edukuar shpikës të mëdhenj. Gruaja është partnere e jetës dhe mike në orët e dëshpërimit. Barka e jetës ka nevojë për dy lopata, burrin dhe gruan. O burrë, ti je prehje për gruan tënde dhe gruaja jote është prehje për ty. Burrin e tërheq pastërtia dhe mirësia e gruas dhe jo bukuria e saj. Mos harroni të bëni follow dhe të bëni like për video edhe ma të mira se këto.